A mund tjetë i rekrutuar në qarqe të caktuara në BIA? Po ti nëse jeti me nuti, që Sandullovic, BIA, të marrën prana këtë avokatin të rejëm, si kur që kanë rejë këta UDB-ja Sandullovicin, e ti thujmë mos jera si shti UDB-s. Të marrën prana këtë avokatin të rejëm, si kur që kanë rejë këta UDB-ja Sandullovicin, e ti thujmë mos jera si shti UDB-s. Qarqet e inteligencës në Serbi jënë të ndara në dikun rrëth 4 grupe për shkak të ndryshimeve të pushteteve në Serbi. Unë jam njësi mirë i rrethanave se si funksionojnë në etapa edhe politike, edhe përmes avokatëve, edhe përmes një kamarieri për të arritë një qëllim të vetë nacional për me metë në skenën publike. Serbia është e pandryshueshme në këtë spektër. Ajo, vizita atina, komu lexu dhe komu pa në opinion që është me qëllime politike, personale të grupe tina. Milazem, po më do të me dëpri qëllimisht, jo rasisht. Dakor. Po lejo debatin me dhomë. Jo, me ndërprerje me, jo me ndërprerje unë, sepse unë ai që ndërprerj kërkon, po për me shumë me ndërhy. Këta nuk e përfaqësojnë Serbinë. As Çedomir Stojković, as ky Sandullovic. Këta e përfaqësojnë vetveten, edhe në mend vetvetes kanë kërku falje. A mund të jetë nuk e përfaqësojnë ata Serbinë? Po ti nëse jeti me nuti, që Sandullovic, jo po jam vërtet e zotë, mund të jetë shërbimi sekret serb. Edhe avokati Çedomir Stojković janë të shërbimit sekret serb, do thotë kjo është diçka që na nuk mund me ditë. Pyetja zonë gashi, kjo është pyetje që me besu. Me kundërpyetje, a mund të jetë i rekrutuar për dikujt tjetër? Që po vjen dikush, po kërkon falje. Nuk është kjo pyetja. Se s'është puna e luleve. Po bën homazhe, do thotë te varri i Blerina Jasharit si fëmijë 7 vjeçar. Edhe po thuçi janë të drukum të rekrutuar. Okej, rekrutuar. Prej BIA-s, prej shërbimit sekret, që më unë hajtë shkoni kërkoni falje, atër e pibia dhe maket, pibia që i këta vet janë UDB-ja, gjë që nuk besoj që janë. Një fatë për Kosovën është vet fuqia mbrendshme, mbrendja e Serbisë, po i modifikon vetë dhe i bën publike që ta morim shumë di Brani ka qenë pjesë e BIA-s. Këta në 2 nuk kanë ardhë 1 milion sërbë. Shumë shpejt ti mobil që do delë njërë publike, që njerëzit që jënë tani në këtë fazë, të inkorporumë në opozitë, në disa sektore të caktumë, jënë të inkorporumë dhe Kjo nuk mund të mos drejt. A diti që Hashim Thaçi ka kërku falje, ka shku dikun një homazh për shembull te dikun me një katun pes, a ka qenë ai diçka me ulë? Hashim Thaçi ka kërku brenda territorit të Kosovës, jo në Serbi. Po këta nuk kanë ndodhur krimet në Serbi. Jo. Krimet kanë ndodhur në Kosovë, çka ata po vinë në Kosovë. Shikoj, nuk kanë nevojë ta marr fare, le të kërkojnë falje publikisht për i Beogradit që janë në rregull. Po pajtona me ty. Po Sandullovici është rrej brutalisht. E kjo është rrej Kosovës. Sandullovici është rrej brutalisht. Është arrestu, është burgos, për shkak për kuljes të familje Jashari, të varizat Jashari. A i shkonë shnoshe mirë me tëna brinë, me tëna të të s'kish pas eshna thyme, nëse s'kish arën prekaz. Edhe këto e ka shfrytzu, avokati i ti që ka thonë maheret, kom e shku mi bo veprimet e njëta që ka bo klienti ti, ne të mrejnë edhe mu, ne të mburgosin edhe mu. Oshë po tezë fantastik i avokate që ka bo për klientin e ti. Për mu është farës, vishë një farës. Qëta, avokatës, jo, avokatës, edhe zë gashë. Mujna me di që ka bojnë krytë vetë, se ne jesim, për faktën se, nuk është që, edhe ne meremi praga bagin njojnë pak të varë situatat, nuk është bashkë kejtë e pas qëllim pëse ka ardhë, tek ka ardhë, qysh ka ardhë, nuk e bashkë ashtu si thuatë, zdigashtë. Ju mendojnë ashtu, po në kom një mendim tjetër. Po, edhe u ka mendim tjetër. Që ki mendime tjera në hathirë. Për këtë arsye, unë jam pozitën e moderatorit këtu dhe nuk foli rastisht. Asu nuk foli rastisht, zdigashtë, flas koza... Kjo është të jemi rronë për poplën, faktë kërë vizhë të jetër. Zdigashtë, ne për shprejmë mendime dhe për diskutojmë për një qështë shumë të rëndësishme. Asun nuk hapi tema as në këtë studio kur pa qeni sigurt. Sigurisht. Me thonë 95% për se cilin gjë që e bëj. Pra ndaj, e di që është pak ma ndrysh kjo qështje. Por të vazhdojmë... A te marrën prana këtë avokatin të rejëm, si kur që kanë rejë këta UDB-ja Sandullovicin, e ti thujmë mësje rasisht i UDB-s. Jo, në rasje ka fakte, do të ndodhe njëtë faktisht. Po, qësh mundet mu rejë dikush? A ka qenë, zëdhigashit, demaskin... Nëse vjen edhe kërkon falje në ti.